Të arshikues, në Institutin Alban Logjik promovohet libri i Salih Heta, sportisti që e meritoi epitetin e më të mirit në shekullin 20. Autorin e këtij libri kemi sot mysafir, i cili është zotëri Zeqer Bekolli, mirë se ardhët. Po ashtu, me ne është edhe Salih Heta, ish sportist i edukatës fizike. Ish profesor apo jo, fal. Mirë se ardhët. Faleminderit. A mundeni më na tregu fillimisht, zotëri Bekolli, se si lindi ideja për me kriju një libër të tillë? Që them të drejtën, personazhi që ne kam këtu, zoti Salih Heta, inspirim ka qenë, a? Ish profesor i imi, ka qenë një ikonë në sportit, jo vetëm në Drenas, por edhe në barë Kosovën. Në periudën kur ky ka vepru në Kosovë, kur ka vepru në komunën tonë, gjendja sportit ka qenë në nivelin zero, madje për këtë fush asë që është ditë. Unë si fëmi i kom përjetu të gjitha aktivitetet e ti në të gjitha lëmit e sportit në Drenas dhe kom pas mbresa, po asë njëherë nuk kom menu se unë si në zënë se ti do të vinë në një situatë që të bëj një liber për te. Dhe jam shumë i lumtur që kom arrit të kurorizoj gjithat punë, gjithat aktivitet, gjithat angazhim të profesorit të asjel të përmes bi 80 fotografi edhe tekstin që libri në kodikun 256 faqe, që është një dëshmi që fletë qartë për aftësit e ti të kësoj fushë, por edhe për kontributin jashtëzakonshëm që ka dhënë në sportin në nivel Kosovës edhe Maqedonisë. Profesor, kur e dëgjove për herë të parë një iniciativë të tillë edhe një ide, si e prite, si të duk? Me plot kënaqësi. E kum prit për shkak se është dhënë kontribut edhe ju ka dhënë merita kohën e fundit tash. Për ata kum prit me plot kënaqësi, po them. Për gjeneratën e re me dëgju një sportist që ka vepru më herët, është interesant, apo jo? Është interesant me di që nuk ka njësë gjithë shka sot, por ka ko që ka njësë edhe në Kosovë. Ashtë, e them me pjotë të drejtëm, do të arsye, ma dje e them edhe në liber, se profesor Salih Heta në shekullin 20 ka qenë një sportist i pati i kalushëm, mirë po nivelli i ti sot nuk shihet edhe në këtë fazë. A ky ka vepru në një komunë ku ka qenë një mjedis shumë i varëfër edhe ku ekipet cilat i ka formu, ekipet e meshkujve dhe ekipet e femrave në këtu madje nuk kanë pas edhe veshje fizike, por kjo është mas viteve 60, apo profesor? 65. Po, vitin 65. Ky ka qenë arkitekt i sportit në Drenas. A ka qenë sfidu sa atër, profesor, me kriju ekipe të reja? Si e kam pranu rrethe? Sa ka qenë gatshëm? Shumë ka qenë problematike. Spori une, që e mërë shë iniciative me formu klube, u duke pa tjetër të biseduhet me prindë. Mi bindë prindë, e te ka tere me kalu të fëmija me kry punën. Këtu ka qenë problemi ma. Si e kanë pritë prindërit, a kanë qenë bashkëpunus? Në fillim e kanë pritë me pletë shtu nervus, ka thamë. E gradualisht u bindin si ma mirë është që ashtu se sa rrugve, edhe prënun edhe ata që fëmija dvinë praktikisht ndurë të mija të punohet me ta. Shumir, e për qëfar ekipeve është bë fjallë? Po, e kom pas ekipin e hembollit, basketbollit e kom pas, dikur të futbollit e kom pas, kështu që thujet ta në ekipat e kom pas. Kështu me zvete kanë mujtë me garu, por të garat dhe jashtë Kosovës nuk kanë mujtë asë mu paramenduan atë ku. Me zvete është diqka tjetër. Po, kur delë në terejnë tjera, ndryshe një në vesë në fëmija. Edhe unë këm shku ka haja që pa tjetër të bëhet një seleksionim të fëmija, shtu që në përmes orëve të mësimit kam bërë seleksionime edhe si shisha fëmijën.
Këqyrësha konstruktin e tina edhe e orientojësha. Shko ti në që sport se i e për që sport. Sa mirë. Shko për futbol, shko për basketbol. Oshtë interesant që për përmeni këtu. Një djallë, Alban Veseli, kur ka hinë derë shkollës, e poshë e preki derë me kryjë. Gjatë. Tho më djallë a merës, ti me nëjë sport, tha veç basketbolin e du. Hadhe mas me. Normalisht. E ku marë edhe u bon basketbolisht në thuje numër një në Kosovë. Asa mi. Po fjole është për Alban Veselin. Po po i tregova. A i ka qenë kërësha shenu si ma i mirë Kosovë. Dëshrej të thëmë se profesor Saliheta posë që është morë me zbulimin e talentëve të ri, me organizimin e ekipeve, dhe përthonë, gjitha llojet ekipeve, si që përmendi, ka formu edhe ekip të shejtarisë dhe të skitarisë, gjithashtu, ky edhe vetë ka qenë një tërkohë lejtarë. Madje ka arritë që të luaj edhe në ligën e parë të ish Jugoslavisë në handball. Dhe përthonë, i ka kalu edhe kufit e Kosovës dhe ka garu në nivel të ish Jugoslavisë. Po, pesha edhe disa këto që i keni përshin liber, po cilat ka qenë ato arritjet më të mëdha edhe më të veçanta që të profesorit të cilat i keni dosë të liber? Arritja më modhe që unë e konsideroj dhe dëshmoj për mes të libri, ka qenë thyrja e mentalitetit patriarkal. Sepse në atë periud, fare pak vajza ka shku në përshkulla. Dhe tash, i ka kryjë të gjitha nivellet, shkollën e mesme të kulturës fizike, shkollën lartë, pasta edhe fakultetin, edhe i ka përdojë të gjitha ato metodat, si mërët të cilat i ka morë në shkollë, i ka morë në gjatë mësimit, edhe i ka përdojë edhe me nëzansë. Edhe tash kur ka kërku kërë, që vajzat më vesh në rekuizita sportive, aty ka hasë, në një rezistencë bukur të madhe. Madje me një rast, është pak qesharak, po ka shku një fshatar edhe me rohë. Mirë po kanë arritë kjo edhe kolektivi me bindë, edhe a i ka pranu që vajza e ti të delë në për manifestime sportive, sepse në atë kohë janë organizu njëherë në vjetë disa slete, ku kanë morë pjesë si djemë edhe vajzat. Kanë qenë të ushtërime fizike se është edhe specialist i gjimnastikës, dhe më dhe në atë fush ka përnu shumë, edhe kontributi i ti është edhe në emancipimin e trive, po edhe në emancipimin e asoj populate, sepse kur janë organizu ato manifestimet sportive, kanë orë fshatarë e kanë lo punën, edhe kanë orë dhe kanë metë befasur, kur i kanë po me punën edhe aktivitetin e ti. Profesor, për mu personalisht, merita jote dhe kontributi jute që paske pas në sport edhe në ndryshimin e mentalitetit do thëtë shumë se sa edhe një liber. Të është ta meriton edhe qmimet e tjera, sepse edhe sot ka shumë persona që nuk e dinë edhe vlerën e sportit. Lemo në atë ko, lemo në 1960. Unë kom pasë problem mas shumë ti të vojzat. Prind mentaliteti ty një ka qenë gjashtu, edhe nuk kanë lejuë, po unë kam shku edhe të familjet e tyne, të prind e vojzave, të shpije i kom shku, edhe e kom bi qyrështu, a ka mundësi. Ishtë të një rast, i përmeni, këshu me shku me vojza me lunë në Beograd, hembol. Edhe tashu duke mi qumë vojzat, s'kesha mujtë mi bindë ato se zgudëshin për prindve. Edhe kom shku të shdo prind, i aty një vojza që kishin... Me morë lesë speciale. Që kishin me lu, lesë speciale. Edhe i kum lutë, kom thotë qështu mundësisht, kanë me shku, une kom me shku me to, une kom me qenë, së kur me qenë ti vetë aty, qashtu kom me qenë si prind. Ka qenë përgjësie ma, dhe? Po. Edhe njëni po më thetë, si shkon ti, pëllëshoj vojzët, si shkon që tërkush nuk këllëshoj, ashtë jo unë e kam e shku. Sa mirë, ke kryu edhe besim pasaj të prindret? Besim, është të vërtit, kom pas besim shumë të matë e prind, edhe kur asë një prind mo nuk ka intervenu për të keqë. O, sa mirë, shumë mirë. Osë një kontributi, është edhe kontributi jashtë zakonë shumë, sepse profesori ka arrit të djerë
klubin e handbollit Drenica, i cili ka bo gara me sukses në elitën e handbollit Kosovës, madje me një rast ka qenë edhe kampion i Kosovës, ndërsa në shumëtën e herave ka qenë edhe kampion i vjeshtuar i Kosovës. Më thëmë edhe Komuna e Varfër e Drenosit ka rrit një herë për mes handbollit, në cilin e ka kriju edhe sportit që ka kriju profesor Salihita. Bravo, kjo është vërtet shumë mirë. A ka qene vështirë me gjithë materialet edhe gjithë që ka tjetër burimin e informacionit veç e këtë, por pëshove disa fotografit vjetra e që vërtet interesant me i posë. Unë e morë edhe me... Se dhe lufta në ka... Po, po, në e ka humë shumice. Unë e morë edhe me gazetari olimtuuse, po këtë rast pëthuj se punën kryesore e ka kry profesori, sepse gjitha fotografit e materialet, shkrimit e gazetave, kjo i kishë pasërujt. Madje shumë kuj edhe studentve të kulturës fizike. Ju këmë dhonë materiali, është e vërtit. Ju ka dhonë materiali, po materiali kryesore ka post, që për mu nuk ka qenë fare e vështirë për më orë dheri të hartimi i këti libri. Si i rujte, profesor? Se e din që lufta, së dhe mos në Drenicë ka... Të gjitha fotografi që i ku posë, zasë karjeri asime dhejre në kuhën e luftës, i ku më grumbullu në një vend, i ku më shtini një kësër shtu të najlonit, dhe i ku më shtini në dhej. A, bravo, po shumica i kanë rrujtë kështu. Për mos më gjithë shkita dykush tjetër me... Po, edhe mos më dëmtu pasaj. Dhe me thonë, mos më dëmtu edhe më rrujtë, besojshë asë i vynë dikur. Pa tjetër, a kështë që i vynë? E jërë dita. Shumirë, ta shtu janë sigur ta. Nëse flasim për sportin, për gjësi, sporti është njërë aktivitetet më kryesore që në shërben edhe si për shëndet. Fatkesisht e përmendat me heret ka persona që asot nuk e kanë vedijen e duhur për me pas një aktivitet fizikë. A të ka majtë dhe ty kjo shëndetëshëm sportit? Po, si jo. Në kur në karjeri në timis kam qenë smutë. Ty falin në dëru sportit që kam qenë gjithë aktiv. Pikresht. Gjithë mund... Me qëfar sport është mas shumë t'i keje marë, profesor? Unë mas shumë t'i me handball, me gjithë që në tarnat... Në tarnat ke qeni mirë? Në tarnat kom shërbyjën, por me handball mas shumë t'i. E kum deshtë mas shumë. Edhe kom arri që në përmërës hembollit të mjuhin njerët. Se sportin nuk ka qëllimin veç me lulluj. E vërtet. Po qëllimin e ka me afru njerët, me bashku njerët, me kryu dashnin dhe njerët. Une befasuh në kërshë në sport roket e fynë, po se ka më ratë qëllim sportin. Sportin e ka qëllimin me afru, me bashku, me bashkëpunu. Me zhvillu njerës. Muarë këtu. Muarë këtu. Me afirmu venin aty ku është. Shumë e vërtit. Ma shumë e ka afirmu hembulli Drenosin, se sa gjitha të rritë në tjera që i ka. Një shumë e vërtit. Por ishte pytja për shëndetin dhe sportin, unë e dëshrejt të përmend vetëm një rast, është fjolla për një nëzans, një halit për aktori, tash është dëshmorë, i ushtri shqiptarët Kosovës, a i ka posë probleme shëndetësore. Profesori, ka qenë edhe talent të të bolli, le që ka morë edhe ka stërvit e u përkujdes me ta, po për mes sportit ka arrit të shëroj një smudi që ka qenë bukur, delikate, dhe a i pastaj ka mërrit të bëhet edhe antori reprezentacionit Kosovës, por ka lu edhe për disa ekipe të handbollit në Gjermani. E prej Gjermaninë në kohën e luftës ka orë dhe ka rote shmorë. Dhe më thonë, sporti është... Shumë e vërtet. Sporti është edhe shërim. Edhe knatësi, edhe aktiviteti mirë, edhe gjithka tjetër. Cilat janë disa nga momentet më të paharrueshmet karierës t'juj që mundesh me nga prezentu, por edhe ju për atë që e keni prezentu një liber. Po me ndoni për... Karjerën tonë. Karjerën tonë. Cilat janë disa nga momentet ma të paharru me që gjithmon i kinë kujtesë dhe i kujtonë shpesh? Po, ishra antarë i dobësisë një ku,
edhe më kanë lo për shtypje shumë do lojnat fështira, e mu mu përgjeqin ato lojnat e fështira. Mm-hmm. Lojnat e ashta mu më knasin. E dikush ik pe aty në lojnë e tashme. Ik pe rrezikut, pe lëndime, pe... Unë nuk kom ditë mu fegu pe këty në sene dhe... Më kanë pëlqy. Mirë. Mu, si nëzënë si ti, dhe për i unë kur ka qenë këj pedagog, kur kemi qenë në përshimurën nga nimet e tërbeshit Beqeqit, edhe sot, asaj dite, moj, me hamë, bandje këtu e kamë dhe, një fotografi, kur neve na kam su notin, në përër por aty kam su notin. Dhe gjatë mraumjeve, kanë qenë nëzënës edhe pedagog e gjitha shkolla të Kosovës në atë përshimurë, e ushtrimet akrobatike që i ka bëhë këtu, dhe me thonë, sot i kam kujtesë. Të saltat e... Edhe është prej tjerë zakonisht mirë. Madje ka pas këtë me dhe luj prej garsive të mdo. E kujtes, pas dhe liber që i kam demonstru, i maj edhe ato shtrimet që i ka bajt në për ato sletet që organizeshin, edhe ato ndërmarje që i mërë të tu, kë, me i organizu ato vetëm shteti mund t'i mërëte. Dhe me thonë, kjo mërëte edhe ndërmarje të mdo, në organizime të mdo, manifestimi ku mërëshin me dhjetra, cindra sportist edhe në zëns të gjitha moshave. Për shtypje, kanë lënë edhe fakti se kjo post që ka boni zbulimin e talentëve të ri, arriti që nivelin e sportit dhe nasë të angris një pikë që për rëthona ka qenë një punë e jashtëzakonshme që është bërë. Do më thëmë, pak kush e ka bërë dhe sëtë, niveli i sportit që e ka ngritë profesori, do më thëmë, sëtë nuk e egzistanë. Pikërisht, këta edhe paramendova dirisa flisje ju e desha me pitë profesorin se apo thu, si s'jam në këtë periull, dhone, e kisha pas shumë alet me arritë, sepse atëherë me siguri është do shumë vullnet i madhë. Është e vërtet se atëherë ka qenë, vështërësit kanë qenë edhe ona materiale. Gjitha. Edhe kanë qenë vështërësit e prindve që nuk i lejo mentaliteti njerëzve, u duhë ka ta mi bindë një herë, ta një mi bindë në zonësit, edhe dhe me punu me ta. Pikrisht, ekstra punë. Është me rëndësishme. Për mua ka qenë e rëndësishme gjdo uërt që e ka mbajt me këqyrë me zbulu nëj talent për ndonjë sport. Edhe orientojësha, kur e shkërë se jo është për atë sport, i thesha shkërë që të sportit se unë është me qeni mirë. Edhe aja ka qenë detyre e jamja që me zbulu talenta edhe me posë burim të sportistëve vendi ku jetojnë në ta. Është shumë rëndësi, sepse metodat e punës të cilat i ka praktiku kë në punë me nëzëns edhe me ekipet që i ka formu, po të njëtët metoda të përdoren edhe në sportin bashkohor. Qoftë në futbol, qoftë në hëtbol, qoftë në basketbol, edhe sportet tjera. E qëfar mesajë i përqojnë historitë dhe përvojat e Zotrit Salijeta të sportistit të rinjë dhe adhurusit e sportit, kështu në përgjësi? Porosia ime, po edhe porosia e librit është njëkësisht, se sporti duhet të masovizohet. Me sport duhet të merën të gjitha generatat. Madje, me sport duhet të merën edhe fëmijët parafillorë. Po, me vërtej që duhet të futet edhe në përkopshte. Dërsa edhe në përkopshte, por duhet shtuhet edhe numri i dendëve mësimore, sepse aj i tashmi nuk mjaftan. Edhe duhet të futet. Mësa pashu në disa vendet e tjera, këshin propozu që me pas më shumë orë të sportet, jo vetëm nga një që e ka në bërë më shumë. Orë bërë një kërkes për shumë shkolla, për shumë komuna, për shumë vendeve, që të shtuhet numri i orëve të edukatës fizike. Pikrisht aty, se në përmes tyne është arrit gjithë shka. Edhe me letë e kanë të mësojnë, po. Vërtet. Konsideroj se rosti Salihetës, do më thëmë, duhet të shërbej si shembol
për të gjithë sportistët, për të gjithë mësimdhënësit, sepse ky është si ka qenë një sportist fulmor, ky ka qenë edhe një pedagog me një integritet madh moral, i cili sot merret si shembull në komunën e Drenosit dhe përmendet gjithandej në popullat edhe ndër kolegë që kanë punuar me të. Ne ju falenderojmë shumë që ishit sot këtu për të dhënë këtë shpjegim dhe përmbajtjen e librit. Ju urojmë shumë shëndet edhe suksese tutje. Faleminderit shumë. Ne ju falenderojmë juve dhe televizionin publik të Kosovës që na dha këtë mundësi të shpalosim disa dhëna nga ky libër i cili tash është në duar të lexuesit dhe lexuesi do të jetë ai i cili do të vlerësoj punën dhe aktivitetin e kontributit të profesor Sali. Pa tjetër edhe me siguri që do tjetë inspiruse për gjeneratët e reja. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.